Autoritetet kosovare konfirmojnë pranë prokurorisë së krimeve të rënda se shtetasi turk i kërkuar si furnizues i laboratorit të drogës së Hastit është gjetur i vdekur në Prishtinë. Vdekja e tij dyshohet të jetë lidhur me trafikun e drogës. 5,2 milion euro dhe disa apartamente në Lezhë Shëngjin janë sekuestruar nga policia pasi dyshohet se janë përfituar nga aktivitete të kundrejlishme. Shumat e parave janë në llogaritë e dy shtetasve dhe ishin transferuar nga Zvicra. Ngrihen të gjitha kontratat e hidrocentraleve që nuk kanë përfunduar. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të skanojë mënyrën e zbatimit të kontratave dhe të kushteve të vendosura në marrëveshjet koncesionare. Merë tjetër rrjedh situata e krijuar nga protestat e studentëve në Universitetin e Tiranës. Studentët e juridikut protestojnë para rektoratit për të kërkuar nisjen e procesit mësimor në ambientet që mbahen të bllokuara ose në ambiente të tjera. Venezuela është zhytur në kaos nga protestat kundër regjimit të Nicolas Maduro dhe rrezikon luftën civile. Nga përleshjet me policinë janë shënuar 14 viktima, teksa lideri i opozitës është vetë shpallur presidenti i vendit. Vjen dënimi i rrept për peshngritësen Romela Betaj. Federata Botërore e Peshngritjes vendos ta përjashtoj për 8 vite nga të gjitha aktivitetet ndërkombëtare për shkak të përdorimit të substancave të ndaluara. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Gati 2 muaj që ishte shpallur në kërkim nga prokuroria shqiptare në lidhje me laboratorin e drogës në Has, turku Necdet Çesurollu është gjetur i vdekur në një banesë në Prishtinë. Sipas hetimeve, ai rezulton se ishte personi që sillte lëndën e parë për përpunimin e kokainës. Vdekja e tij dyshohet ke lidhje pikërisht me laboratorin. Një ndër personat më të kërkuar nga policia shqiptare për ngritjen dhe funksionimin e laboratorit të drogës në Has shkatëruar gjatë operacionit Volvo 4 është gjetur i vdekur në Prishtinë. Turku Necdet Çesurollu është gjetur i pajet në dhjetor të vitit të kaluar në një banesë në kryeqytetin kosovar, por lajmi është bërë i ditur nga autoritetet vetëm këtë të njëjtë. Në apartament janë brangosur edhe Iskander Saleh dhe kosovari Xhemal Sala, edhe këta të shpallur në kërkim nga autoritetet shqiptare. Policia e Kosovës gjatë kontrollit të banesës ka gjetur dhe një sasi heroine që ishte e gatshme për t'u tregtuar. Janë ende të paqarta shkaqet e vdekjes së 50 vjeçarit. Mësohet se prokuroria shqiptare ka nisur një letër porosi drejt Kosovës, ku kërkon të dhënat mbi vdekjen e tij dhe arsyet. Nuk dihet nëse Çesurollu është vrarë apo ka patur një vdekje natyrale, por kjo pritet të sqarohet nga informacionet që do të vinë nga Prishtina. Hetuesit dyshojnë se gjithçka është lidhur me laboratorin e drogës. Sipas dosjes së prokurorisë, Çesurollu së bashku me turkun tjetër Iskander Saleh dhe kosovarin Xhemal Sala janë takuar me ideatorin dhe financuesin e laboratorit të Hasit Admir Hoxhën. Ata janë takuar në hotelin e biznesmenit Hoxha në Rinas, ku janë vëzhguar e përgjuar. Këta persona kanë sjellë në Shqipëri lëndën e parë për prodhimin e heroinës dhe kokainës, ndërsa Admir Hoxha kishte ngritur të gjithë infrastrukturën në një shtëpi në Has. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, ata kanë bashkërnduar punën për prodhimin e drogës. Nga 28 personat e arrestuar në operacionin Volvo 4, gjykata ka lënë në burg 19 prej tyre. 5,2 milion euro llogari bankare dhe 7 apartamente në pronësi të një gruaje dhe babait të saj nga Lezhë janë bllokuar nga prokuroria. Parat ishin transferuar ditët e fundit nga Zvicra drejt një banke të një niveli të dytë në Lezhë. Një sinjalizim nga Zvicra çoi në sekuestrimin e 5,2 milion eurove dhe 7 apartamenteve në emër të 50 vjeçares Shqipe Palaj dhe babait të saj Pjetër Voci, 83 vjeç nga Lezhë. Hetimet e policisë nisën menjëherë pasi në llogaritë bankare në emër të 50 vjeçares më rritën shumë të mëdha parash në një kohë shumë të shkurtër. Transaksioni është kryer ditët e fundit nga familjarë të këtyre dy personave, që jetojnë në Zvicër drejt një filiali banke në Lezhë. Në këtë bankë të nivelit të dytë në Lezhë janë sekuestruar 5,2 milion euro llogaritë. Mendohet se janë përfituar nga aktivitete jo të ligjshme. Sipas informacioneve të marra në mënyrë konfidenciale, bëhet e ditur se 50 vjeçaria mund të ketë marrë këto para të dërguar nga kunati dhe vëllai i saj.
Lekët nisën të tërhiqeshin dhe me to bliheshin prona të paluajtshme kryesisht në qytetin e Lezhës, ku në emër të palajt dhe babait të saj figurojnë 7 apartamente. Me gjithë dyshimet e forta përpara që vijnë nga aktivitete kriminale që kanë të bëjnë me trafikun e drogës, hetimi për 50 vjeçaren dhe babain e saj do të bëhet në gjendje të lirë. Policia ka kërkuar nga homologët në Zvicër të tjera detaje për aktivitetin e familjarëve të palajt dhe për përjardhjen e këtyre parave. Krahas hetimit për mashtrim dhe falsifikim dokumentash zyrtare, Avdiol Dobi po hetohet edhe për pastrim parash. Prokuroria dyshon se disa transaksione bankare të përfaqësuesit ligjor të kompanisë DH Albania janë të dyshimta. Avdiol Dobi i shpallur në kërkim tashmë me vendim gjykate për skandalin e kompanisë DH Albania, po hetohet edhe për pastrim parash në vendin tonë. 26 vjeçari sipas prokurorisë ka kryer disa transaksione bankare në vlera të mëdha, të cilat nuk i justifikon dhe origjina e tyre është mjaft e dyshimt. Hetuesit kanë kërkuar fillimisht informacione nga bankat për të verifikuar burimin e parave. Grupi hetimor kërkon të zbulojë nëse pas kompanisë Avdiol Dobit qëndrojnë persona apo biznese të tjera në Shqipëri. Kjo për faktin se 26 vjeçari punonte si recepcionist. Në verifikimin e prokurorëve do të jenë edhe llogaritë bankare të personave të afërt të Dobit. I riu akuzohet nga prokuroria edhe për mashtrime e falsifikim të dokumentave zyrtare. Kompania që përfaqëson Dobi, DH Albania, fitoi 2 tendera me vlerë 30 milion euro me dokumentacion fals, 12 milion ju dhan për ndërtimin e linjës së interkoneksionit Burrel-Peshkopi dhe 18 milion për ndërtimin e lotit të parë të Unazës së Madhe të Tiranës. Në të 2 tenderat është paraqitur i njëjti dokumentacion me bilancet e themelimit të falsifikuar në shtetin e Delaware'it, aty ku është themeluar kompania mëm e saj, DH Albania. Qeveria ka vendosur që të pezullojë ndërtimin e hidrocentraleve që janë dhënë me koncesion. Ministrja e Infrastrukturës tha se fillimisht do të skanojnë të gjitha kontratat dhe më pas do dilet me një vendim të dytë. Kontratat e 344 hidrocentraleve që sot nuk kanë nisur ende punën për prodhimin e energjisë elektrike do të ngrihen. Kam vendosur ngrirjen e të gjitha kontratave jo operative deri në daljen e raportit të skanimit të tyre. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të nisë skanimin e mënyrës se si zhvilluesit dhe ndërtuesit e këtyre veprave energjetike kanë zbatuar kontratat, si në anën e afateve, ashtu dhe nga ana teknike e ndërtimit dhe respektimit të kushteve mjedisore. Në fund të procesit, do të gjykohet dhe vazhdimësia e këtyre projekteve. Do të bazohet në 2 kritere. Kriteri i përputhshmërisë ligjore dhe përmbushja e kushteve kontraktuale nga subjektet e licencuara. Në fund të konferencës, ministra Balluku tha se së bashku me ministrin Blendi Klosi do të nisë diskutimet me publikun për përmirësimin e procedurave të miratimit të lejeve mjedisore të hidrocentraleve. Nisur nga rasti i hecit strori, pranë projit të Oltës mbi lumin Devol, ajo tha se hecet nuk sjellin vlera ekonomike nëse shkatrojnë pasuritë natyrore. Vërtet hecet e vegjël kontribojnë në ekonomi, por edhe mund të dëmtojnë ekonomikisht shumë më tepër se sa kontributi i tyre. Balluku vlerësoi punën e bërë deri tani nga paraardhësi i saj, duke lënë të kuptohet se do të bëj vetëm më mirë, pasi u shpreh se e mira nuk ka fund. Ky institucion në 5 vitet e fundit ka bërë një disiplinim të madh të situatës së trashëguar, e cila ishte skandaloze në kufit e kriminales. Por jo vetëm e mira s'ka fund, edhe problemet e sektorit në këtë drejtim nuk janë sosur. Studentët e juridikut kërkojnë rifillimin e mësimit, ata u kanë bërë thirrje të gjithë atyre që kanë bllokuar mësimin të lirojnë auditorët. Studentët e Fakultetit Juridik u mblodhën këtë të njëjtë përpara Rektoratit të Tiranës, ku kërkuan të merren masa për nisjen e procesit mësimor edhe në fakultetin e tyre. Sipas studentëve, auditorët po mbahen të bllokuara nga një grup i vogël që nuk përfaqëson shumicën. Ne kërkojmë një zgjidhje të menjëhershme për të liruar ambientet e ngujuara nga studentët e Fakultetit të Drejtësisë. Duke parë gjendjen atje që janë shumë pak nxënës, shumica nuk janë të shkollës tonë, duam të bëjmë mësim. Kërkojmë mësim domethënë përballë kësaj gjendje dhe jemi vendosur këtu që të marrim një përgjigje nga rektori. Ka qenë dekani i Fakultetit Juridik që ju kërkoi studentëve të zgjidhnin një përfaqësi për të marrë pjesë në mbledhjen e Senatit akademik. Për të diskutuar rreth situatës, rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, do të zhvillojë të premten në orën 10 një takim me studentët e ngujuar në godinën e Fakultetit Juridik.
Ndryshimin e thuajse 70% kabinetit të tij qeveritar, kryeministri Edi Rama e pranon se e ka bërë për të mos patur surpriza në zgjedhjet e ardhshme. Në një intervistë për të përditshme gjermane Die Welt, ai pranon se është i pakënaqur edhe me punën e tij. Kryeministri Edi Rama pranon se rinovimin e kabinetit qeveritar e bëri për të shmangur surprizat në zgjedhjet e ardhshme. I pyetur nga gazeta gjermane Die Welt për ndryshimet e ministrave, ai bën një krahasim me kombëtarin gjermane të futbollit. Kam ndëruar disa ministra, rreth 70% prej tyre. Kemi thuajse një qeveri të re tani që po flasim. Her pas here kemi nevojë për energji të re, për lojtarë të rinj në fushë, në mënyrë që të mos bëjmë të njëjtin gabim si kombëtarja gjermane e futbollit pas fitores së Kupës së Botës, që u eliminua në mënyrë të turpshme që në raundin e parë pas 4 vitesh. Thotë se nuk mund jetë i kënaqur as me arritjet si kryeministër dhe se të njëjtën parim ndjek edhe në punën si artist. Nuk është më e lehtë që të menaxhosh një vend të vogël se sa të drejtosh një vend të madh. Shumë kush nuk e imagjinon. Unë vazhdimisht qyrtoj, gjykoj, marr vendime dhe zhvilloj strategji për të gjetur një mënyrë që vendi ynë të arrijë qëllimet. Të mbash postin e kryeministrit është një punë e vështirë, por nëse do isha i kënaqur, nuk do isha i duhuri për këtë post. Është diçka që duhet të shkojmë më tej, edhe nëse vetë do isha i kënaqur nuk do ndalesha kurrë, nuk më shkon për shtat. E njëjta gjë është në art. Unë vazhdoj të vizatoj. Hyrja e Shqipërisë në familjen europiane sipas tij mbetet ende një dëshirë e fortë e shqiptarëve, e motivuar nga leadershipi i kancelares Merkel. Presidenti Ilir Meta ka komentuar sot përplasjen me mazhorancën në lidhje me propozimin e tij për Bari Shaqirin në krye të KLSH-s. Ai tha se udhëhiqet nga kushtetuta dhe nga interesi kombëtar. Mazhoranca e akuzon se kandidatura e dekretuar prej tij për kreun e kontrollit të lartë të shtetit nuk përmbush kriteret kushtetuese, por presidenti Ilir Meta shpreh i bindur se për përzgjedhjen e Bari Shaqirit është udhëhequr nga motoja kushtetuta e para. Kushtetuta, interesi kombëtar dhe interesi publik janë të vetmet që më udhëheqin në veprimet e mia dhe në aktet e mia. Ripërsërit me indiferencë se nuk komenton organizimin e brendshëm të qeverisë, kur pyetet për delegimin nga kryeministri Edi Rama të kompetencave të Ministrisë së Jashtme tek zëvendës ministri Genti Cakaj, por është shumë i qartë kur vjen puna te autorizimi që duhet lëshojë për negocimin dhe firmosjen e marrëveshjeve ndërkombëtare, duke nënkuptuar marrëveshjen e detit me Greqinë. Unë e kam shumë të qartë edhe për shkak të vendimit vizionar të gjykatës kushtetuese se kujt institucioni mund t'i delegoj autoritetin kushtetues për të lidhur marrëveshjen në emër të Republikës ndërkombëtare në emër të Republikës Shqipërisë. Ish-ministri grek i jashtëm Nikos Kocias deklaroi se marrëveshja mes dy vendeve tona ishte drejt finalizimit, por ishte presidenti shqiptar ai që po pengonte firmosjen për shkak të mos funksionimit të gjykatës kushtetuese. Partia Demokratike kërkon largimin e drejtuesës së prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela, e cila sipas Elis Blu ka shkelur ligjin e vettingut. Qëndrimi i demokratëve vjen pas deklaratës së Prelës, e cila në përgjigje të përfaqësuesve të ONM-s që gjetën parregullsi në pasurinë dhe të ardhurat e bashkëshortit të saj, u shpreh se ky i fundit nuk ka pse të paguajë taksa pasi Shqipëria nuk është vend i Bashkimit Evropian. Demokratët thonë se Prela do duhet të shkarkohej edhe për dosjet e mbyllura në favor të kryeministrit, ku sipas Elis Blu, eksponent mazhorancës janë kapur në shitblerje votash. Fatmir Mediu i kërkon Lulzim Bashës krijimin e një shtabi opozitar për protestat, por pa u tërhequr nga betejë në parlament. Kreu Republikanëve ka komentuar gjithashtu edhe delegimin e kompetencave nga ministri i jashtëm tek zëvendës ministri Genti Cakaj. Teksa Partia Demokratike ka bërë thirrje shqiptarëve të bashkohen në protestën e 16 shkurtit, aleatët i kërkojnë Lulzim Bashës krijimin e një shtabi në funksion të veprimit opozitar. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu thotë se paralelisht me betejën në sheshe, aksioni opozitar duhet të vijojë edhe në institucione. Do t'i kërkoja zotit Basha që të kemi një veprim më të organizuar, duke ndërtuar një shtab opozitar protestës në qendër dhe në marrëdhënie me strukturat e partive në bazë. Parlamenti duhet të jetë zëri i qytetarëve dhe ne duhet jemi në parlament. Jashtë komentit Mediu nuk la edhe delegimin e kompetencave si ministri i jashtëm nga Edi Rama vartësit të tij Genti Cakaj, emër të cilin presidenti Meta refuzoi ta dekretojë në këtë post. Është vazhdim i veprimeve antishtetrore, antikushtetuese, antiligjore,
kundër komendave ndërkombëtare të kryeministrit. Medi u bëri akuzë në adresë të qeverisë duke thënë se parlamenti dhe majoranca janë shndërruar në vegël të interesave të kryeministrit, i cili me paratë e krimit vjedh zgjedhjet. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Tiranën e ka vizituar sot generali i NATO-s Todd Walters. Në takimin që pati me ministren e mbrojtjes Olta Gjachka, u diskutua dhe nisja brenda vitit e punimeve në bazën e Kuçovës. Komandanti i NATO-s ka shpjeguar gjithashtu edhe arsyet se pse u zgjodh Shqipëria për këtë investim. Punimet për bazën ajrore të NATO-s në Kuçov pritet të nisin në muajt në vijim. Detajet e projektit u diskutua në një takim kok më kok që generali i NATO-s, Todd Walters, pati në Tiranë me ministren e mbrojtjes Olta Gjachka. Vendi ynë sot është jo vetëm një antar i denj, por edhe një vend i sigurt, ku Aleanca ka vendosur të investojë kapacitetet e saj. Një projekt i rëndësishëm jo vetëm për sigurinë tonë kombëtare, por mbi të gjitha për sigurinë rajonale. Ndërsa vlerësoi rolin e Shqipërisë në rajon, generali Walters tha dhe arsyet se pse u zgjodh pikërisht Shqipëria për investimin prej 50 milion euro të NATO-s në bazën ajrore të Kuçovës. Kuçova ka karakteristika të veçanta, një pistë ekzistuese me një infrastrukturë të mrekullueshme që ndodhet në një pozicion gjeografik të përshtatshëm në lidhje me vendin tuaj dhe me Ballkanin Perëndimor, që na ofron ne mundësi shumë të mira atmosferike, duke mundësuar ngritjen dhe uljen çdo ditë të avionëve në Kuçovë. General Walter u prit edhe nga shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura general brigade Bardhyl Kolçaku, për herë të parë në vendin tonë avion të NATO-s, dhuruan spektakël në kryeqytet. Në fluturimin demonstrativ u përfshin 4 avion luftarak, 2 F-16 dhe 2 Eurofighter. Kryeministri Edi Rama ishte në spitalin e Elbasanit, ku reparti i urgjencës dhe ai kirurgjisë janë ribër nga e para. Spitali i urgjencës dhe i kirurgjisë në Elbasani janë nënshtruar rikonstruktimit total. Pjesë e investimit është dhe blerja e aparaturave të reja mjekësore, mes të cilave dhe një rezonancë re magnetike, që ka kushtuar $770.000. I shoqëruar nga Ministria Manastirliu, kryeministri Rama ka inspektuar ambientet e kësaj qendre spitalore rajonale dhe kërkon që investimet të shoqërohen me vendosjen e rregullit brenda pavionëve, ku numri i vizitorëve të kalon atë të pacientëve. Tu ka ndodhur transformim shumë i madh për jetë vërtetës. Tu ishte një llahtar. Tani ka marrë formë gjithë to rehabilitimet që po bëhen, rindërtimi, duhet edhe një rregull i brendshëm që mos jetë si vi kalimi hyet dil, vihet për të kuruar, jo për të bërë krushie. Afati përfundimit punimeve për këtë investim është muaji qershor. Në muajin e shkurt do të nis puna për të digitalizuar arkivën e hipotekës. Kryeregjistruesi tha në një konferencë për mediat se 47 milion dokumenta rrezikojnë zhdukjen për shkak të degradimit. Janë 47 milion flet në arkivat e kadastrës së Shqipërisë që rrezikojnë të zhduken, duke humbur dhe historikun e pasurive të patundshme të mira pronarve. Kreu i zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajshme Valdrin Pjetri tha se këto probleme ka konstatuar që në fillim dhe premtoi se në shkurt do të fillojë digitalizimi i arkivës. Kjo jo vetëm që do të shpëtojë dosjet e pronave, por do të përshpejtojë dhe punën e stafit të hipotekës. Do fillojnë shumë shpejt procesi i digitalizimit. Sot për arkivat tona neve kemi rreth 47 milion flet të akumuluar ndër vite që në krijimin e shtetit shqiptar deri në ditët e fundit, të cilat ruhen akoma në arkiva manuale, të cilat rrezikojnë të prishen. Kryeregjistruesi tha se janë ende 10.000 lekë legalizimi në kryeqytet që ende nuk kanë marrë certifikatën e pronësisë. Ai tha se afati që është vënë zyrës së Tiranës për të regjistruar të gjitha lejet është korriku i këtij viti. Deri në korrik të vitit 2019 neve të përfundojmë regjistrimin e çdo leje legalizimi. Me krijimin e agjencisë së re, e cila do të nisë punën pas hyrjes në fuqi të ligjit për kadastrën, aplikimi për çdo çështje që ka të bëjë me trajtimin e pronës, qoftë legalizim apo regjistrim, do të bëhet vetëm në një sportel.
Parlamenti grek do të votojë mbrëmjen e sotme marrëveshjen historike të Prespës, e cila i jep fund kontestit për emrin e Republikës së Maqedonisë. Votimi pritet bëhet afër mesnatës dhe marrëveshja të kalojë me 153 vota nga 300 deputetët që ka Parlamenti vendas. Kundërshtarët e marrëveshjes kanë bërë thirrje për një protestë të re mbrëmjen e votimit. Për këtë arsye, autoritetet urdhëruan mbylljen e stacionit metros në sheshin Sintagma, ndërsa 2000 policë do të mobilizohen për ruajtjen e sigurisë parlamentit dhe objekteve të tjera qeveritare në afërsi të sheshit. Një tjetër protestë të zhvilluar para 4 ditësh u shënua nga përleshjet e ashpra midis policisë dhe grupeve ekstremiste që tentuan të futeshin në godinën e parlamentit. Ndërkaq Venezuela është zhytur në kaos si pasojë e protestave kundër regjimit të Nicolás Maduro. 14 viktima janë shënuar deri tani si pasojë e përleshjeve me policinë, ndërkohë që lideri i opozitës është vetë shpallur presidenti i vendit. Protestat e opozitës kundër regjimit të Nicolás Maduros në Venezuelë u shoqëruan me përleshje të forta me policinë të mërkurën. Rrugët u kthyen në skena përleshjesh masive, të paktën 14 persona mbetën të vrarë dhe qindra të tjerë u plagosën. Vendi praktikisht ndodhet në prag të luftës civile. Presidenti Maduro ndërpreu marrëdhënie diplomatike me Washingtonin dhe akuzoi Shtetet e Bashkuara se po kryen një grush shteti dhe urdhëroi dëbimin e diplomatëve amerikanë nga vendi. Në të njëjtën kohë, lideri i opozitës Juan Guaidó u vetë shpall presidenti përkohshëm i vendit. Presidenti amerikan Donald Trump bëri të ditur se njeh zyrtarisht Juan Guaidón si president të përkohshëm të Venezuelës dhe u bëri thirrje edhe krerëve të tjerë të shteteve të mbështesin presidentin e ri. Por ndryshe nga Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e saj kryesor në Amerikën Latine, Bashkimi Evropian ka shmangur njohjen e Juan Guaidós si president të përkohshëm të Venezuelës. Bashkimi Evropian bën thirrje për një proces politik që do të çojë në zgjedhje të lira dhe të besueshme, siç parashihet me rendin kushtetues. Thuhet në një deklaratë të shefes së diplomacisë europiane Federica Mogherini. Juan Guaidón si presidentin e përkohshëm të Venezuelës e njohu edhe Shqipëria. Kryeministri Rama i dekretuar së fundi edhe si ministër i jashtëm i uroi venezuelianëve të guximshëm suksese në eliminimin e fuqive të palishme që e kanë kthyer vendin e tyre në ferr për popullin e vet. Zhvillimet në Venezuelë kanë shënjuar edhe vizitën e Papa Franceskut në Panama. Eskorta e tij u detyrua që të devionte rrugën për të shmangur një protestues i cili tentoi t'i afrojë makinës. Teksa e gjithë Amerika e Jugut është përfshirë nga kriza politike që ka mbërthyer Venezuelën, Papa Francesku u ndal në Panama për një vizitë 4 ditore me rastin e edicionit të 34 të ditës botërore të rinisë. Ashtu si në të kaluarën përballë pritjes së ngrohtë nga qindra persona në aeroport, Papa nuk mendua 2 herë për protokollin dhe shkoi t'i përshëndeste nga afër. Ati i shenjtë pritet të shprehet për situatën në Venezuelën fqinje. Sinjalin e parë e mori gjatë rrugës për në ambasadën e Vatikanit, kur një djalë me flamurin venezuelian tentoi t'i afrojë makinës së Papës, duke detyruar shoferin të dalë nga rreshti i eskortës. Kriza e emigrantëve apo abuzimet seksuale të njerëzve të kishës ndaj të miturve do t'jenë gjithashtu pjesë e fjalimit të Atit të Shenjtë. Vizita në Panama është e para për Papa Franceskun për vitin 2019, që do të ketë një agjendë të ngjeshur që në muajt e parë, pasi pritet të vizitojë Emiratet e Bashkuara Arabe, Marokun, Bullgarinë dhe Republikën e Maqedonisë së Veriut. Bashkia e Tiranës ka kujtuar sot 100 vjetorin e vdekjes së Ismail Qemalit. Në 100 vjetorin e ndarjes nga jeta të Ismail Qemalit, Bashkia e Tiranës nderoi figurën dhe kontributin e njeriut që pati rol kyç në themelimin e shtetit shqiptar. Së bashku me ambasadën e Italisë, Bashkia e Tiranës organizoi një sër aktivitetesh në gjimnazin Ismail Qemali. Nuk e di nëse ne do të kishim njëtin fat si kombo, ose të njëtin përfundim të kësaj përpjekje, nëse vetëm ky njeri nuk do të ekzistonte. Po ajo që dim është që një njeri mund ta ndryshojë botën. Me ata që keni në krah, s'keni rivalitet. Mos bëni ata që kanë bërë brezat përpara, që i vënë stërkëmshë njëri tjetrin. Inkurajoni njëri tjetrin për një qytet më të mirë. Ambasadori italian në Tiranë Alberto Cutillo vlerësoi figurën e Ismail Qemalit dhe investimet e bashkisë për shkollat në kryeqytet. Në teatrin eksperimental do të ngjitet mbretëresha e bukurisë nga Linej. Në roli kryesor i është besuar Laura Nezhës.
se ti ke ende pamje në një virgjëreshe të asaj që ke pasur gjithmonë. Marrëdhënia midis një nëne egoiste e gatshme të bëjë gjithçka për të mos mbetur vetëm dhe një vajze së cilës i duket se po ikën jeta nga duart. Është kjo historia me nota të errta dhe komike që do të sjellë shfaqja teatrale mbretëreshe e bukurisë nga Linen e autorit Martin McDonough. Është hera parë që unë luaj një rol si Meg, një nën që bie pre e egoizmit saj, e frikrave të veta. Roli kryesor i veprës i është besuar Laura Nezhës. Kërkon të shkonit bashkë në Amerika! Roli është një nga më të kompletuarit apo më komplekset, sepse mbart në vetvete vështirësi të një natyre që e sfidojnë aktorin. Për aktorin Genc Fuga, kjo tragjikomedi vjen si një plotësim profesional. Më pëlqen që të luaj në kufit e të dyave, domethënë të komedisë edhe të tragjedisë, kështu që personalisht u plotësua një ambicie interpretative. Me regji të Kicholondos, mbretëresha e bukurisë nga Linein vjen në datat 26 dhe 27 janar, në orën 19 në Teatrin Kombëtar Eksperimental Kujtim Spajvogli. Folur me dikë, ke folur me dikë, ke folur me dikë, s'kam duka folur morin. Personazhe të njohur japin shpesh rekomandime në rrjetet sociale për ndjekësit e tyre, por shpesh ndodh që këto sugjerime të jenë pjesë e fushatave publicitare nga kompani të ndryshme. Il tuo profilo Instagram è molto interessante. Rrjetet sociale, veçanërisht Instagrami, është i mbushur me rekomandime që bëjnë VIP-at apo të ashtu quajturit influencer. Por në kohën kur yjet e rrjeteve sociale si Chiara Ferragni paguhen deri në 15.000 euro për një postim, lind dyshimi nëse rekomandimet e tyre janë marketing apo sugjerime të sinqerta. Për këtë arsye, autoriteti i konkurrencës dhe tregjeve britanike ka vendosur që të gjithë këta persona të deklarojnë qartë në çdo postim nëse janë paguar, kanë marrë ndonjë dhuratë apo bëhet fjalë për një rekomandim të tyre personal. Në rast të kundërt, shkelësit e ligjit të konsumatorit do të përballen me gjoba të majna apo burgime deri në 2 vite. Deri tani, 16 yjet të rrjeteve sociale kanë rënë dakord, përfshirë këngëtarët Ellie Goulding dhe Rita Ora, modelit Rosie Huntington dhe Alexa Chung, apo vlogerja Zoela. Pas këtij vendimi, askush nuk do të ndihet i mashtruar, sepse ndjekësit do ta kenë të qartë kur bëhet fjalë për reklam apo kur sugjerimi është personal. Këtu kemi përfunduar. Faleminderit që na ndoqët.